Për bajram, dhe një herë vinë që aty me bën bajram. Edhe bili unë ju tham, me kanë të ka ma shpesh bajram, a? E me kanë e thënë ti këtë? Vetëm. Në shpreh, vetëm. Se ki kërkan. Me Allahun. E, a po kujdeset dikush për ty, Luke? Pa s'ka kush be bir. Unë hallin ma të madhe po due me të thonë jam me ma ble me kon një banesë ka sherit aty. Qe pastrimi, as s'kie dera si ç'është kjo soba ftohet, qaty po zi, qaty Nevetorja. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Dragashit, saktësisht në fshatin Kuklibeg. Kemi ardhur me e vizitu një luke e cila jeton e vetmune. Po shkojmë p'ja trokasim derën, po e shohim se si e ka gjendjen, po e ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit. Një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo. Dhuro. Ndërto me zemër. Oj, Luke! A, s'më ke lanë me ta cakot derën hiç. Ma gjete derën, a? Po, qysh je? Mirë se. A je mirë? Një farë. Qa po ban? A po vjen dalën në rreze që ka? Ha? Në rreze, a po vjen? Të shijojna pak. Pranverën. A je mirë? Jo. Ça po ban? Që? Qysh po kalon? Po qysh po kalosh, po kalosh. Kena dalë me të vizitu pak. Po keni ardhë, po shumë mot ju kom thirrë, po këta Valla, tash ka ardhë rendi, besam. Që të e ka ardhë rendi, ju a jeni shnosh. Mirë, alhamdulillah, mirë ka dashtë Zoti. Qysh e keni familjen? Alhamdulillah, mirë. Ju vetë? Mirë, si djalë i ri. Qysh e ki emnin? Fërdesa. Fërdesa, mbiemnin? Ramadani. Ramadani. Sa vjet i ki? 72. 72, mashallah. Për 73 kum hi. Qysh je me shëndet? Me shëndet diqysh. Diqysh. Qa ki Si plakat ma. Ku po të dhem? Krejt. Krejt. Ku s'po të dhem, po më pikon shpia ma shumë po më dhem. Aha. Po më vjen pika pi nalti te poshtë. Kur po bjen shi? Kur po bjen shi. Mm. Penxhereve zargumja ju ka ra, ju as është ju djek, edhe aty kur po bjer merë, po më hin mrenda. Po. Qëto i kum vëllu e kuse. Mhm. E me kanë e thënë ti këto? Vetëm. Në shpreh, vetëm. Se ki kërkan. Me Allahun. A je konë e martune, a jo? Hiq. Jo, s'je martu. Domethonë, fëmi s'ki. Kurgja s'kom. Motër, vlla. Dy motra i kom. Aha. Nana jeme i ka bën qëto tri vashat. Po. Dy ma të mdhaja, unë jam ma vogla. Mhm. A janë gjallë ato? Ha? A janë gjallë motrat? Gjallë janë. Po. Ato... A po vina hera, jo? Ato u martuan, u heshuan, u drejtuan. Aha. Baba jem deshti me e ba një djalë. Po. Pat merak me pas një djalë. Mm Qështu të mirë si ti, po i lakmoj edhe unë, po qysh pi shoh hallkët, qysh po kajnë nonat e babat, shyqyr bile gjithë kom. Mm. Edhe u martua me një të Bosnës, e mor shumë të re atë gruan. Mas një vjetë e bani një djalë. Mm -hmm. Mas atij djalit i bani edhe dy vashat. Deri para luftës, kam i pas kontakt, kanë ardhë, kam i shkue. Mm -hmm. Ku janë ato? Të dhe merë? Në Biligrad janë, në Zemun janë kanë, ma që ta hiq s'kam kontakt. Ata mu më di në shpi, në shembull, unë ma s'i di ata as ku janë, as ku s'janë. Po. Baba jem 82-ën më vdiq. Zoti më mëshiroftë. 55 vjetë. Mm -hmm. Nona edhe 18 vjetë që i rej boni, edhe ajo vdiq. Po. Të dy vdiqën pi kancerit. Zoti mëshiroftë dytë. Amin, faleminderit. A po kujdeset dikush për ty, Luke? Pa s'ka kush, be bir. Mm, qysh po Ata gjithë kanë, i kanë hapësirën ma shumë të kanë. Mm. Që ata gjithë kanë, mos të kanë. Shumë po. pak, shumë pak. Qysh po ban jetesën, tregom? Ha? Jetesën, qysh po ban? Po qysh e bansh, e bansh. Ashtu. Që tu e kom një kojshi, një grua shumë, që kjo më këqyrën ka pak. Aha. Edhe bukë marrin, edhe gjim vjen dhe një send ma blejnë, edhe strujën ma pagunë, se për ndryshe, kërkush. Po, me kam ki problema, çka? Shumë. Me kam, me shpinë. Prej kur? Që sa ku? Kurrizin e kom dëmtuat shumë. Mm -hmm. Të të zari kom gurëst. Me ba me shku te doktori, tani mirë, ku po shkoj? A po mundesh me shku bile? Po s'shkoj hiq. Jo. Hiq, qashtu, i bari ato dhimtët. Mm. Pensionin a pe merr? Po. Pe merr. Sa, 150, a? 150. Mm. E që po del be bir, pleqve për kukra si kanë thonë shumit, se kur ka thonë dikush s'po na del për kukra, unë kom thonë tu ka i mlodh që p'ju don mm. kukrat, po që dhe peshu që me një mes po del, po, veç për kukrat. Kush po t'i blen kukrat? Po që ky kojshia, baba. Kojshia? Që ky kojshia. Aha. Që ky më ka ban qirak. Po, i kanë shku dy djem i ka, i kanë shku në Gjermani. Mm -hmm. Nusët për shku në Gjermani. Po. Do t'jesin këta dy pleq, edhe këta shpinë e vjetër. Po. Dhe dojnë me ble diku qetër vend të me shku, që ta si të miqëm. Mm. E, me hongër me pi qysh p'ja ban, apo pregadit vetë? Vetë pregaditi. E, ta po mundesh? Me zorec. E kam mm. që të një sobë të ftohët martish. A. Kretë mikë më. Me dru nxehesh? Ha? Me dru nxehesh mrena, po tham? Po. Dru ke pas, a ki, a janë tua që të gjati? Ato janë shelqe. Aha. Hismar. Edhe këto. Edhe këto janë shelqe, edhe janë shumë të moçme. Aha. A po mundesh me ecë, apo ki problem, se e poshtë që shumë shumë. Shumë, shumë. A mundesh me dalë, biri, deri këtu, a jo? Hiç dalë. Hiç, hiç, veç me na. Hiç, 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 hiç. Me dalë, rrëzohem, trëshitëm, që gunën e kom qitë copë. Mm. Komët si kom. Po. E tregom ti mu, qa mujna me të nimuna, qa e ki hallin ma të madhin? Unë hallin ma të madhe, po duhe me të thonë, jam me ma ble me konë një banesë ka sherit aty. Mm -hmm. Ja, si mos ta mundshme që ajo që tu me ma vëllu një shpi. Po do me dalë ma afër mjekve, a qka? Po. Ma afër mjekve me konë. Që ta? Mm -hmm. S'ki e këtu, gjithë po thamë, që ky kojshia se të më shkoj unë që ta s'janë. Ku do është me shku te mjeku për me shku në Dragash, a? Ha? Në Dragash, se këtu s'ka, a ka emergjencë? Kuklibeg. A veç në Dragash do është me shku te mjeku? A ka edhe këtu? Ka Përdosan. Ka edhe këtu, afër, a? Po, po. Mm Përdosan ka. Po. Apo ta qet derën herë kush me ardhë me të pa, a? Shumë zamet. Me të ndihmu, a të kanë ndihmu të pak në Ramazan, apo Për Bajram, për Bajram, dhe një herë vinë që aty me bëm Bajram. Aha. Edhe bile unë ju tham, me kanë të ka ma shpesh Bajram, a. Mm. Se kështu, s'vjen kërkush, Po. kërkush ma kërkon se do. Kërkuj për kërkon se intereson. Veç unë po them ku ta nirë se këtu thirrin e selat, kur vdes vdiq filani, mm. vinë që ato ja disa të varrosin. Po. Për gjallë të kaq. Zoti t'nimoftë Luke. Amin. Inshallah e ki shnetën. Dhe ti, lum baba, e nona që të kanë le, e inshallah je edhe për ata që shtu shumë i mirë. Amin. Se veç ti pi duesh plakat, të pleqt, se më ja, për kush t'i do. Kejt i do. do. Se 300 euro t'i kanë çu mërgimtarët. Edhe me hongër me pitë kena ble. I rujt ata që kanë çue, po ti se beftari. Faleminderit. Bën të Allahi si mali me gjatë, se s'po di qysh me thonë më ma shumë. Amin. Unë po tham gjint nënën, babën, jo se djali, jo se vajza, se kapin ma për qafe. Mm. Edhe dorën si qështu. Po. E ty, kur po të shoh aty të i kap në grykë, po më ka. Që se të, aty do të me të kap për qafe tash. Po tham, ato është edhe për nënën e vetë që është. E, Zoti t'rujt. Amin. E, inshallah s'kena me të harru. Amin. A e di numrin e telefonit përmensh? Po. A e din a? Thuje. 044 Aha. 398 031. 398 031. Dashur njerëz mirë, Lukja Fërdejsa Ramadani 72 vjeçare, qysh e dëgjum edhe vetë, jeton pa përkujdesin e askujt e vetme, ka nevojë ma shumë për mjek me pas afër, nëse dikush don me pagu një banesë për ta. Ku po dan në Prizren? Prizren. Në Prizren kishte me bo mirë për shkak që kishte me konë edhe ma afër mjekëve. Ndërsa për juve që doni me e vizitu është në fshatin Kuklibeg të komunës së Dragashit, numrin e telefonit veç se e dha. A mundesh me hi mrena mi tregu pak qysh jeton? T'i afroj ushqimet e Po, deri po, këtu. po me kanë sefte të shkoni qatë podrumin ta shihni qysh ato rea krejt. E si që bjere be bir E fundi. kurrin të qësaj dërëna? Qëtë pjesën kësaj dhe? Po, ta nëshmët. Që dyert, krejt të qelme. Dimni të bën ftohët e kam. Që pika atje që po më vjen pi naltë të poshtë të këndej, që tu deri që tu. Po vjen krejt aty po. Tofikon. Kon vini ku të bjere shi qysh lagot ajo shumë, se që ta kjo te pak ma pak po dokot. O gjaki s'po më bon hiq, s'po më ngrejon hiq, o sobën qysh më ka bon, më ka timue. Me hyp do kont mi shkund, o gjakat, po thehon ato rrasat, po qilon pikat edhe ma shumë. Edhe qashtu. Ku po pastrohesh? Ha? Pastrohesh, ku? Që që të? Jo, do të di. Na, unë trashika. Krejt minjtë dalin, sa që mund të minjtë. Hajde, hin të kënë. Që pastrim, jaski e dera, si që është kjo soba ftohët, që aty po zi, që aty në vëtorja. Hiq mirë, po s'kje gjë me ba. S'kje pa që kur gjo. Krejt që enët i kom me najlana, se s'mundish me lanë. Që le papin të e kom, min sa që mund vinë në gjitën. Shpia vjetër, vetë jam lotë. Këtu e kum të lavit jo për ju, se po më vjen bile se shumë tuot, se kur ju gji po vini e kum të lavit, po s'kum pas orman, e ma ka dhanë një njerë që të ormanin, po hala po duhet me qu në vend, si se kum qu në vend, s'um pishtin edhe të ishat. Edhe o ba unë kjo soba që hiqe mirë. Se kam mi loqka dhe vdekje, se jo gjikje dashë, më po për vdekje, ma shumë tuat me argjin me të pa qështu, qysh jetë.